Duat shkoj shpinë pem, aty ku fillon ëndra. Këtu të ikim, në? Apo na ndjekin dhe fluturat, se kështu kur njeriu nuk e prek fluturën. Kjo është ndërtesa e parë, këtë ndërtuat së pare. Asta e bukur. Shtëpia në pemë, domethënë se ke prekur fare pemën. Jo, dy pemë janë ato të para që mbajnë pemë. Është funksionale tani akoma, domethënë kur e ndërtuat këtë në çfarë viti? Po, ka 10 vjet. 10 vjet ka që. Sa erdhe nga Norvegjia me babin, gjën e parë që bët? Jo, ne na ka pru 16 vjet përpara, po ne prapë ne me disa vite atje, më sa ne erdhme. Domethënë 16 vjet përpara. Atë na kriju ideja, po 16 vjet përpara babai tha shikoje. Po, sikur. Ndërkohë ti ke lindur në Norvegji? Jo, kam lindur në Shkodër. Në Shkodër, në Norvegji sa vjet na jot? Kam lindur 9 vjet. 9 vjet. Ishe i vogël me ndomandja ku erdhe këtu për të parë. I vogël. Jo, aq i vogël. Aq i madh sa për të kuptuar që ky s'kishte asgjë më pak te Norvegjia. Kam marrë një 29 vjeç kur po. Në Norvegji ku ç'a bëni ti? Ç'a bëna ato? Po punon, fakt me këto ndërtime të dronit kena punuar dhe aty. A në Norvegji punon të dru? Ishin mirë domethënë. Po, ishin shumë mirë. Do ti the po bëjnë shtëpi druri këtu te toka jon. Kjo është e para që bën. Kjo është e para. Kjo është opinë më mëna. Sa njerëz po dikush ka flet. Ka flet me fëmijë. Ka flet me fëmijë dikush. Ha, sepse kjo është funksionale, ka njerëz. O sa bukur. O sa bukur. Ah, ka ngrënë dhe mëngjesin. O, oh, qa mrekullie. Wow! Wow, kjo është vëndi ëndrës. Ëndrës të Paulinit. Vetëm e kështë këtë ëndrën, apo me, edhe me babajnë? Me vlajnë, po, po babajnë. E vendi që asaj bukur është, pas taj... Bëni që farë doni, tha. Po. Nuk është e foli më shumë. Nuk ju nga smoj. Kjo është vendi që ju kam danë, tha. Pas taj që mbanë të vëndi juve? Pas taj s'na ka majtë dhejnë me thanë të rritën, s'kur n'a ka tërguë më rabë ishte me kulli, ishte me kulli. Sa kohë të ishte ndërtoj kjo shpje vogël? Po këtë kemi ban një verë, se kena marra vash, fakt tani ndërtoj më shpet, po se kemi punu qatë të një verë, nuk e kemi hapur atë verë, kemi arke në najtë vetë, me miqë, me shokë, me njërës të afrë. Filon e vinin njërës? Po vinin shokë tonë, miqë, dhe ju ka tuan e natë, vinin 2-3 net. Dhe pas taj filloj ëndra për ta qëtur park të shpi. Po, pas taj fillon dhe me njërës randogu edhe janë gjitë me emin park, sepse ideja ishte që mas 10 viteve të bëhe park. U bë, tani qa ideje ke tani, kur kaluan 10 vite, qa ke ndërmën të bësh tani? Tani kam ideje tjera për thamë. Po zdo t'i ndash mirë, bën shumë mirë se me njërë ti marin, kështu që mos i të rego. E rëndësishme është që qëfar ke ti ndërmën të dhe në zemër të bërë realitet. Më nga të mos bë, që ku qa mrekullie, papesushme. Qëfar mrekullie, shiko? Do doja që kamerat shikon të me sytë e mi, shiko si duket me spemve. Po aroma që vjen, sepse keni vën mishin besoj atje. Këtu bëjmë plajin njerëzit. Të uaj të erdha në fillim? Fuj, vetëm fillim ka pas vetëm fuj, asë një shqiptar. Shqiptarët se kuptonim se vinin këta. Qa kështojnë? Nuk ishin nahe pra në biles, biles fillim komplet zona që nga shikoni ne duke për nuk të nga dhoshin qa po bëjnë të shkretë. Të shkretë, të shkretë. Të shkretë, të shkretë. Kushe di që ka në shpikur për ju, kushe di që... Qa... po dhe ti në njerë... Janë aratis. Janë aratis, po, se ajo është më e të mërshme, a këta janë aratis. Po mirë, ti vetë, kishe frikë në njerë, ore qa po bëjmë? Jo, më, jo. Më duke të sigur e kisha e ndjesha suksesin. E ndje? Po, më duke të sigur e kam të realizu me zdo gjahë. Pa na e dhe s'kam pëshu asjerë. Më duke të sigur e kam të sigur të suksesin. Vlaj tjetër pastaj erdi nga Norvegjia e paqës. Vinte, punonte me... Po motrën si se keni bindur? Po, është të martu me mota, në të të bimë burin. Do të bimë burin? Pa shek, ajo është këtu. Ajo vjen në verë që punon, dimon. Në verë, në punon me ne. Ne punojmë si familje, vajzat e vajt, motra me djemë që vajzat ashtë edhe ajo këtë martu me. Këtë për para kanë punu edhe ato. Qithë punoni? Po, gjithë. Do më thënë, ju s'keni probleme për munges krau pune se punoni vetë? Shumica jemi vetë, masa me edhe kemi edhe punëtor tjerë, po janë për hershëm që na vinë dhe rrinë gjithmonë me ne. Rrinë me ju, nuk është se... Nuk është se ikën. Sa në kohëni, do me thëmë, për punë? Ja, se punëtor kemi me aftushëm, po. Ja, ku të gjëva njëri që thotë punëtor kemi me aftushëm, më në fund, duhet të vija deri në... Duhet të vija deri në shalë që ta të gjoja. Qetësi që të falë këtë vënd me aromrat, me ngjyrat, dhe sidomos me besimin se po pati një ëndër ajo bëhet realitet,
vështirë se gjen, kudo. Andra e Paulinit e Petritit. Zefi kush është që më thua të akosh Zefi? Zefi është djali Quni Azës. Po pse më thua të akosh Zefi? Ai është profesor doktor. Ai është profesor doktor? Jo, më zdo profesor doktor. Jo, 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 më duk të që të ti. Pra ndaj më thuti më gjithë kosë të akosh Zefi. Kush është Zefi? Më është të të njështë. E bukur, shumë e bukur. Në fakt, e di çfarë është? Ai është gjaja si mall. Ai ka lind këtu. Sepse shtëpia vjetër është 10 minuta larg këtu, kemi edhe arën sipër. Edhe ka lind është bërë 2 vjeç këtu zëfi. Dhe pastaj kanë ikur. Pastaj kanë ikur. Dhe tani, shi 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 shi. Ai po çon ushimin në vend tani? Ja, jo se plan, po. Sa më duk sigurt kishte mandë. Është vetëm për çef. Nuk është për punë. Sa mirë që keni bërë ziplanin, po tjetër arkëtim, çfarë ka se? Normalisht ja kërkojnë tuaj. Kena kanoa. Është dhe kanoa. Kena dy kuaj, dhe i tashe. O, sa mirë. Edhe këto janë dhe i tashe. Edhe hiking, kena disa shtigje, disa. I keni shtigjet që bëjnë hiking. Dhe më dhe njështë dhe që rinë këtu i bëjnë të gjitha. Ma që nëjë mundesh me të zanë përse gjatë lumit, ka shumë, mund të shua shumë lërën duke e në kam. Po të da këpo që ujnë disa vene, po. Shumë mirë, atërë ne do provojmë disa prej këtyre gjërave që ju bëni. Ikim që këtu, nga shtëpia e Andrës. Falënderit.